dhe arapin mbi të gjitha Teutën. Në këtë javë të 20 kategorisë superiore Tirana do të pres Teutën. Thuajse gjithë kjo javë për Bardhë Blut ka qenë pa trajnerin Orges Shehi, i cili ka rezultuar pozitiv me Covid më njëherë pas ndeshjes me Kuksin. Për mungesën e tij është pyetur në prag të ndeshjes së radhës zvendësia Ilir Tetova. Atëherë Orgesi është i izoluar dhe do të kthehet shumë shpejt në ekip. Përballë Bardhë Bluve do të jetë Teuta, e cila ka vetëm 2 humbje në këto 19 javë të Superligës dhe skuadra me mbrojtjen më të mirë. Gjithsesi në prag të kësaj ndeshjeje drejtuesit e ekipit Dursa kanë vendosur që të qëndrojnë në heshtje për shtyp. Ne do të përpiqemi që të bëjmë maksimumin. Djemt janë paraqitë shumë mirë në stërvitje dhe ne presim që ato të bëjnë më të mirë në fushën e lojës. Çdo gjë do ta lëmë fushës ditën e ndeshjes. Por sa ka ndikuar humbja me Kuksin, një rival i direkt, tek gjendja psikologjike e ekipit të Tiranës? Besoj është një kapitull i mbyllur me Kuksin, kështu që ne do të shohim përpara. Në lojë janë dhe 51 pikë, që është gati gjysma e kampionatit. Ndërkohë Tirana në këtë takim do t'i duhet të luajë pa Torrasën e dëmtuar, ndaj Dovsin që ka rezultuar pozitiv ndaj Covidit dhe pa Danson që ka plotësuar numrin e kartonëve. Kjo do t'ja bëjë dhe më të vështirë këtë përballje. Në këtë pozicion që jemi ne, na duhen vetëm pikët. Shpresojmë që mbas lojës që ne po bëjmë lojën e mirë, të vijnë dhe pikët. Nuk duhet të shohim objektivat në këtë moment, po duhet të shohim ndeshjet e radhës që ti marrim një nga një ato dhe ti fitojmë dhe në fund pastaj të shohim objektivin. Ditën e shtunë do zhvillohen edhe dy takime të tjera, Laçi Kastrioti dhe Apollonia Bylis, për të lënë radhën të dielës përballjes Skënderbeut Vllaznia dhe superndeshjes Kuksi Partizani. Të gjitha këto takime do të keni mundësinë të ndiqni drejt për drejtë ekskluzivisht në Digital.